Me 124 pikë diferencë përmbyllet takimi zhvilluar për ditën e sotme midis U18-ve të Teuta Basket dhe Goga Basket. Ndeshja zhvilluar në pallatin e sportit Aslan Rusti u mbyll me rezultatin 163-39 për të rinjtë Teuta Basket. Edhe këtë herë ndihet qartazi superioriteti i 18-vjeçarëve të Akademisë Teuta Basket kundrejt atyre të Goga Basket. Komentet janë të tepërta. I urojmë të rinjve të Teuta Basket rrugtim të mbarë në shembullin e ekipit kampion të rriturve.